totale, mbyllje totale të gastronomisë dhe operatorëve të tjerë ekonomik, mm -hmm. përveç shërbimeve esenciale si e, dyqanet e dhe furrat e bukës e, dhe pompat e derivateve. Por këto ja, janë kundërshtu dhe në momentet e fundit është arrit një loj konsenzusit të imi ashtu, e, që mbyllja totalet të ndodhë për i orës deri në orën 5 të mëngjesit. Bujar, kam një pyetje edhe për Bujarin edhe për Edonën. Sigurisht kjo është pandemia numër 2, le ta quajmë ose uh, shtetërrëthimi numër 2. A ka pasur një njësi të matshme suksesi se sa rezultative janë këto mbylljet pak nga eksperjenca e parë, qoftë kur ishte totale, qoftë kur ishte e ndërmjetme me më orare? Uh, Fatke uh. jo, nuk ka pas... Pos... <coughs> më a më i me vazhdu? Pa, po, po, i Nuk pa ka pas nuk ka pas ndonjë analizë që të temi kështu mbi rezultatet e mbylljes. Mbyllja fatkesisht në Kosovë po botë përshka këtë mbi nga kjesës e kapacitetetve spitalore dhe për ta parandaluar një kolaps të sistemi të shëndetsor, për ta qetsuar sadupak situatën me shifra të larta dhe për të idhenë ko Ministrisë e Shëndetsiz dhe Spitaleve që të bëjnë furnizimet e nevojshme eh uh, deri sa uh, situata është nën kontroll. E dona? Uh, nuk ka pasur më me thon statistika tilla më po nuk ka pasur as për aty në statistika që me hapjen e, e gastronomisë uh, por ritet uh, numrit të infektuarve për kontrazi kemi hasur në, në ato uh, momente kur ka qenë hapja e